Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të reja, ku takojmë sërish në edicionin informativ të këtij televizioni. Epidemia e morbilit në Dibër vazhdon, por me një intensitet më të ulët të kësaj sëmundje. Në komunën e Dibrës vazhdon edhe më tej epidemia e morbilit, edhe përkundër të asaj që jemi në kohën e epidemisë, kompetentët kumtojnë se është zvogëluar dukshëm numri të sëmurëve me morbil. Në njësinë të qendrës për shëndet publik në informuan se deri më sot janë regjistruar 36 persona të sëmurë me morbil. Sipas epidemiologut Mentor Mela, 4 ditët e fundit intensiteti të sëmurëve dukshëm është ulur dhe dje pas dite është regjistruar edhe rasti fundit me morbil. Mela shtuaj se 35 nga gjithse 36 persona të infektuar me morbil janë lëshuar nga spitale dhe janë shëruar. Mela tho se po bëj bie intensiteti kësaj sëmundje infektive. Në evidentimin vlen të theksojmë se nga morbili ishin të infektuar mosha e të lindurve në vitin 1971, 72, 73 dhe 74, por kishte edhe ndonjë pacient më i ri apo më i vjetër nga mosha e lartë përmendur. Të dhëna thonë se pacientja më e re ishte 9 muajshe, kurse mosha më vjetër e të infektuarës ishte një grua e moshës 25 vjeçare. Në Dibër funksionojnë shumë shoqata, por një ndër shoqatat më të vjetra në komunën tonë është shoqata e invalidëve civil të luftës. Kryetari i kësaj shoqate Osman Mashkulli thotë se ulet numri i anëtarëve në këtë shoqatë. Shoqata më e vjetër dibrane, ajo e invalidëve civil të luftës, edhe pse ka zvogëlim të numrit të anëtarëve të saj, realizon një numër të madh të aktiviteteve. Kjo shoqatë ka një bashkëpunim të ngushtë me shoqatat në nivel lokal dhe qendror, por edhe nga shoqata të tjera. Në Dibër është ndër shoqatat më të vjetra në komunën e Dibrës, e cila është themeluar në qershor të vitit 1986. Duke marë parasysh se ka kalu me dërtet një periudhë shumë e gjatë, ka ndryshuar edhe kushtet dhe rrethanat e funksionimit të kësaj shoqate. Shoqata tani ka një numër të vogël të anëtarëve, prej të cilëve 12 janë invalidë civil të luftës, dhe 4 me të drejta materiale dhe 4 të tjerë janë anta janë invalidë civil të luftës, por nuk shfrytëzojnë të drejtat për shkak të shkallës së ulët të invaliditetit. Mirë po, me ndryshimet e ligjit që u bën në vitet e fundit, anëtarë të shoqatës invalidëve civil të luftës, po ashtu edhe shoqatat e tjera, mund të jenë anëtarë të barabartë edhe invalid të kategorive të tjera ose qytetarë të cilët dëshirojnë të japin kontribut në shoqatat e ndryshme në qytet. Një herit kjo shoqate në përputhje me ligjin, në radhët e saj ka edhe personat të cilët nuk janë invalidë të luftës. Shoqata në fjalë është më e suksesshme në Maqedoni. Plot 12 vite, sistemi për vaditjen të fushës së Dibrës nuk po funksionon. Është i gatshëm elaborati, por edhe projekti dhe ka paralajmërime për zgjidhjen e këtij problemi. Në Dibër, edhe këtë verë ka probleme me mungesën e ujit. Numri më i madh i qytetit nuk ka ujë për pije, edhe atë më shumë se 4 orë. Në drejtorinë e ndërmarrjes publike standard, i cili menaxhon me ujë sjellësi Rosok Dibër, thonë se problemi është për shkak të keq përdorimit të ujit për pije, e cila shfrytëzohet për vaditjen e sipërfaqeve të qelbërta. Drejtori i ndërmarrjes në fjalë, Mazlum Leshi, tha se po ndërmerren të gjithë masat që të kontrollojnë ujin e harxhuar, por sërish ka persona të papërgjeshëm që keq përdorin ujin për pije. Reagimet e qytetarëve të cilët s'kan ujë për pije janë të mëdha. Problemi me furnizimin e ujit në Dibër disa herë është debatuar edhe në Këshillin e Komunës Dibër. Këshilltarët kërkojnë tej kalimin e këtij problemi shumë vjeçar. Dibra këto ditë u bë edhe me fushë tenisi. Bëhet fjalë për projektin nga Agjencioni për Rini dhe Sport. Tani Dibra u pasurua edhe me një sport tjetër, për tenis. Pos një numri të madh të aktiviteteve sportive, Dibra këto ditë u bë edhe me fushë tenisi.
Kjo fush u promovua nga përfaqësuesit e Agjencionit për Rini dhe Sport dhe kryetari i Dibrës Rushdi Lata. Projekti është në kuadër të ndërtimit të fushave të tenisit në mbar Maqedoninë. Fusha në fjalë pritet të ngjallë interes tek rinia dibrane për këtë sport. Deri tani ky sport në Dibër nuk ka pasur ndonjë interesim të theksuar, por shpresojnë se rinia dibrane do t'i kthehet sërish sporteve si të futbollit, basketbollit, po ashtu do të ketë simpatizant edhe për tenis. Shikues të respektuar, ishte kjo e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju uroj shikim të këndshëm me programet tona televizive. Bashk, miru pafshim.